Na ekzistojmë tashmë, jena. Nuk jena psarrim ton ditën të i bat, luftën e vrasht, të vedit të pyt, a me ken, a me u ba. Të ke fundit, është një realitet konkrete dhe eksakt, por mos harrojmë se jena shtektar, pelegrin, kena me mërin të qka. E kjo është arsyetimi ma i sakt e ma konkret, ajo që njëri duhet me menu, ku du me mëri, ku jam të i shku, me dalë për te asaj monotonijet vrasht, me nëmon i gjanat në mënyrë një traqme, e mu veshme atë dverdën e shpres, të artën e bukres, atë që nëzit e shnërit madhen, për me të ba me kuptu se jeta, është një barkë, mërë e hedhën në oqeanin e malë kësa jetë, me stalazeve të nëjshme po, por barka është ba për me mërit bregun, për me shku të caku, për me mërit atë fije shpresit dashnije cila ta thot tonë të vërtetën, arsyeja e ekzistencës e t'jep atë më shumë të cilin se ke mërit alo.